Mirë, u rikthem në studio, por zhvendosim me pamjen drejt për drejtë në rrugët e kryeqytetit. Me interes patjetër, shohim pak lëvizjen, situatën e qarkullimit të automjeteve, ka apo jo problematik në një segment, apo le të themi aks të caktuar të qarkullimit në kryeqytet, e theksova dhe pak më herët, rreth orës 6:20-6:30, pak të personalisht, në momentin që po vija për punë, nuk do të kishte shumë lëvizje gjithmonë për orën që bëhet fjala, ndoshta kishte nisur shumë më herët. Do të shohim pamje të drejtë për drejta në rrugët e kryeqytetit, duke u vendosur tek kryqëzimi Don Boskos me Minepezën, në unazën e mesme jemi në këtë segment apo aks rrugor dhe shumë afër rreth rrotullimit të Zogut të Zi. Ka gjithmonë ditë javës mjetën lëvizjen, situatë ngarkuar intensive kështu më duket në këto momente. Kemi Eldin nga Taksilux Albania në komunikim drejt për drejt në rrugët e kryeqytetit. Eldin, mirëmëngjes, përshëndes. Spar Don Bosco me goxha fluks më duket. Dhe së dyti nuk di, e kam thënë dy herë, por nuk e dija më dëgjove. Rreth orës 6:20-6:30 kishte shumë lëvizje, shumë intensitet lëvizjes për orën që bëhet fjalë. Nuk di çfarë ka ndodhur dhe çfarë situatë kemi në këto momente. Përshëndetje, mirëmëngjes, uroj ditë parë, shumë lëvizje dhe dita e sotme. Besoj jemi në atë, jemi në pjesën që temperaturat e larta gjithmonë, edhe dita e djeshme ka qenë shumë vapë, shumë mjetë e qarkullim, edhe dita e sotme përgatitet që tjetë një fundjavë me temperaturat larta dhe lëvizshmëria e mjetëve të pak të qyërët në mëngjes drejt autostradave, është me intensitet lartë. Do të fillojmë nga rruga Durrësit, jo vetëm krau që vjen nga Durrësi për Tiranë, por edhe krau që ikën për në Durrës, pra në autostrada Tiranë-Durrës, duke filluar që nga rreti Zogut Zi, kryqëzimi Don Boskos, pjesa e rrugës Asim Vogëzhi, sepse edhe ajo ndikon në numrin e madh mjeteve që lëviz me trafik gjithmonë drejt rreti Zogut Zi për të lidhur me drita noxhë. Rruga Kavajës ka probleme, për momentin kombinat që dhe tre kryqëzime me trafik edhe aty lëvizshmëria është shumë e lartë, me drejtim qendrën, kemi tre kryqëzime. Kemi dhe rrugën Elbasani me pak trafik sa po kalon shkollën Kosova drejt pjesës që lidhet me rrugën George Bush. Për moment janë edhe Unaza, Ferit Xhargo, Reshit Petrela, edhe këto kanë intensitet sepse kanë një mundësi për t'u afruar gjithmonë afër rrethit Zogut Zi. Minepeza me Don Boskos po ashtu kanë tendencë rritje të nivelit të qarkullimit mjeteve dhe shumë problematik dhe kjo pjesë që lidhet gjithmonë me këtë kryqëzim më të madh nga gjithë zonat në Tiranë. Për momentin andi kemi lëvizje në bulevardin Jean d'Arc me trafik gjykata apelit të janë dhe rritë e kryqëzimi rrugës Elbasani. Kemi bulevardin Gjergj Frishta me fluks trafiku, para mësuri me probleme duke lëvizur nga palati me shqyqeta drejt stacionit fundit dhe drejt Vasilçanës. Pjesa unazës vogër e rruga Dibrës, o gjatësim kanë trafik, pjesa që lidhet me rrugën e Dibrës, Suleman Pasha dhe Parizani Banjor, por po të shikojmë edhe rrugën Bardhyl dhe mua me gjëllëshën janë pjesët e sipër me dhe të poshme të unazës mesme dhe këto kanë dikim me numër qarkullim, me numër të madh mjetës qarkullim. Janë pa dyshim mbi 10.000 mjetë në qarkullim, një mëngjes që nuk e kisha parë ndonjëherë me kaq intensitet paktën të premteve. Premtet gjatë zakonisht kanë tendencë që të ketë më shumë lëvizje në mbas orës 10, por ka filluar shumë herët. Dhe unë besoj gjithë ja atribuoj vetëm kohës mirë, temperaturat larta dhe besoj se ditë e djeshme do ketë shumë lëvizje drejt për drejt. Paktën unë deri në këto momente që flasim anë kam mbi 20 poroshi për në Vlorë, Dhërmi, Sarandë. Flasim për shërbime taksi lux. Kam të paktën mbi 50 kërkesa për Golem, Durrës. Dhe këto do më gjithmonë e lidh me faktin e trafikut sepse lëvizje shumë e madhe për të dalja Tiranës. Me qartë. Mira, dhe shumë i qartë, të falenderoj për këtë komunikim dhe me shumë interes pa tjetër edhe lidhja 2 rreth orës 8:30. Shohim situatën që kemi në ato momente dhe qëfar nga prete dhe orët në dhimë. Të përshëndes, Eldi. Faleminderit, ju përshëndes dhe ju.